כשאנחנו מסתכלים קדימה, Shefi i ushtrisë izraelite Herzi Alevi tha se Tel Avivi do t'i përgjigjet sulmit që Irani kreu kundër tij me dron dhe raketa në fundjavë, por nuk shpjegoi se si do të ndodhte kjo. Ai bëri këto komente gjatë një vizite në bazën ajrore Nevatim, për të cilën Izraeli tha se psoi dëme të vogla gjatë sulmit iranian. Më herët Izraeli mblodhi edhe kabinetin e luftës, i cili sipas mediave atje ka rënë dakord për një përgjigje hakmarrëse të dhimbshme ndaj Iranit, por që nuk do të ndiste një luftë rajonale. Nga ana tjetër, Irani ka paralajmëruar se do të përgjigjet më një herë dhe më fuqishëm se më parë nëse Izraeli hakmerret. Por ndërkohë që Tel Avivi mendon për kundër përgjigjen, mediat atje shkruajnë se Shebaja u ka thënë zyrtarëve izraelit se sulmi nuk duhet të ndodhë dhe nëse do të kryhet, ai nuk do të ketë mbështetjen e Washingtonit. Kjo qasje e Shebas vjen pas muajsh bombardime në Gaza, çka ka sjellë kritika të ashpra nga shtëpia e bardhë dhe aleatët e tjerë ndaj Tel Avivit dhe tashmë ata kanë frikë se një kundër sulm ndaj Iranit do të hapte një luftë më të gjerë në lindjen e mesme. Irani përdori qindra dron, raketa balistike dhe raketa lundruese gjatë sulmit kundër Izraelit. Sulmi i sështunës ishte sulmi i parë drejt për drejt që Irani kreu kundër Izraelit, pavarësisht armiqësisë së moçme mes dy vendeve që prej revolucionit islamik në Iran më 1979. Sulmi ndodhi pasi më 1 prill, një sulmi dyshuar izraelit vrau dy general iranian në ndërtesën e konsullatës iraniane në Damask të Sirisë.